Gjashtëvjeçari ndodhej në gjumë, kur shtëpia e tij u sulmua me breshëri kalashnikovi. Ai mori plagë të rënda dhe ndodhet në gjendje të rëndë në spitalin e traumës në Tiranë. Ndihmën e parë mjekësore e mori në spitalin e Dibrës. Mi erdhi rreth orës 1, i plagosur me armë zjarri, kishte një plagë të madhe në fytyrë edhe plumi i ngjelur mrapa qafës. Kishte një dëmtim në kyç dhe një plagë të madhe në koshën e djathtë. Gjithashtu kishte edhe një plagë e cila mund të ishte një rikoshet në bazën e hemitoraksit majt. Kur animu ishte në gjendje të rëndë me anemi të theksuar, gjendja ngjehet problematike se mund të kërkoj ndërhyrje kirurgjikale në struktura mjaft vitale të organizmit. Ngjarja ndodhi në krast të Bulqizës pak pas mesnatës. Autori Jetmir Kogjeri, 27 vjeç, i cili u arrestua disa orë pas ngjarjes, mëngjesin e kësaj të mërkure, fillimisht u konfliktua me babain e 6-vjeçarit, Miftar Rushin, dhe një person tjetër. Të tre burrat u përleshën fizikisht dhe përdorën sente të forta për shkaqe ende të paqarta. Por më pas Kogjeri shkoi dhe shtiu me Kalashnikov në shtëpinë e Rushit, aty ku plagos djali i vogël i shtëpisë.